Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i jep mandatin e deputetit Pandeli Majko, si sprovuar nga kryeministri Rama një vit më parë. Majko nuk arriti të thyente Hersin për të futur në parlament, por mundësinë e dha Alqi Blakos, ish deputeti nën masën e arrestit më burg për korrupsion. Presidenti serb Aleksandar Vučić shpalli fitore në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare që u zhvilluan një ditë më parë. Vučić, i cili siguroi mbi 60% të votave, thotë se nuk do të heqë dorë nga miqësia me Rusinë dhe neutraliteti ushtarak. Edhe nacionalisti Viktor Orban fitoi bindshëm në Ungari duke siguruar mandatin e katërt. Pamjet e masakrës së civilëve në Buça të Ukrainës po trondisin botën. Presidenti amerikan ngre gishtin kundër Putinit dhe kërkon gjyq për krime lufte ndaj tij, por pa e quajtur genocid. Nën varianti BA.2 i Omikronit konfirmohet edhe në vendin tonë. Përgjigjet e ardhura nga laboratori në Gjermani identifikuan disa raste pozitive. Ekspertët janë të bindur se vaksinimi me 2 dhe 3 doza ndihmojnë për të kaluar më lehtë sëmundjen. Socialistët përforcojnë masat në statutin e partisë në kuadër të dekriminalizimit që nga antarësia. Në fundjavë mblidhet kongresi gjatë të cilit veç mesazheve politike do të miratojë dhe ndryshimet në statut. Një event sheikësh, 440 milion dollar do të shpërndahen 32 skuadrave pjesëmarrëse në Kupën e Botës Katar 2022. Fituesi i trofeut përveç lavdis do të sigurojë edhe çmimin prej 42 milion dollarësh. Mbrëma, zonja e zotrinju, përshëndes nga hapsira informative ditarit mbrëmjes këtu në A2 CNN dhe juftojt njemi tani bashkë me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve i dha mandatin e deputetit Pandeli Majkos. Arrestimi i Alqi Blakos dhe dorëheqja e tij bën të mundur që në parlament të rikthehet një nga ligjvënësit e parë që pas rënies së komunizmit. Me rezultatet e tyre. Ju jeni kënaqur me këtë rezultat? Bështetit e Pandeli Majkos nuk ishin aq të shumë në numër sa të jepnin mandatin në zgjedhjet e 25 prillit të vitit të shkuar. Por fati buzëqeshi me disa muaj vënesë, pas çdo të keq është një mirë, thot shpreha popullore. Prangat e spak për Alqi Blakon i hapën Majkos portën e parlamentit për herë të 7 për të ulur si deputet, që përpara zgjedhjeve parlamentare dyherë kryeministri socialistëve kishte të qartë se renditja në pozicionin e 19 të listës së kandidatëve për deputet ja rrezikonte fitoren. Por mund të mos i fitojmë zgjedhjet dhe ju nesër të mëftonin si një analist politik, jo si një deputet i kuvendit të Shqipërisë, jo në publisht e ka. Numërimi i votave nuk sodhi lajme të mira për të, pasi 8780 votuese kishin zgjedhur si të preferuarin e tyre, 1220 vota larg pragut të kapërcimit të Hersit. Fjalet për largimin nga parlamenti zgjodhet i thoshte me disa rishta në Facebook, duke cituar të atin i shushtarak. Si çdo të thoshte i mat, ndjes past, 19-a kërkon leje për të ulur në aeroport. Ju jam mirënjohës që më bët ky që jam. Një tjetër leje i dha Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili bëri verifikimin rutinor të formularit të dekriminalizimit, duke i dhënë mandatin e deputetit të Kuvendit të Shqipërisë edhe në legjislaturën e 10. Vendos dhënien e mandatit deputetit Kuvendit Republikës Shqipërisë, kandidatit të radhës në listën shumënore të Partisë Socialiste të Shqipërisë në zonën zgjedhore Qarku Tiranë, zotit Pandeli Sotir Majko. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim në. Partia Socialiste do të përjashtojë nga partia çdo antar që dënohet me vendim të formës së prerë, si dhe ata që gënjejnë në plotësimin e formularit të dekriminalizimit. Ndryshimet e statutit pritet të miratohen në Kongresin e 9 prillit. Partia Socialiste duket se ka gjetur zgjidhjen për dekriminalizimin. Ndryshimet statutore që pritet të miratohen në Kongresin e 9 prillit përcaktojnë masat ekstreme për ata që i nxin faqen partisë. Kush në nivele drejtuese dhe përfaqësuese fshe problemet me drejtsinë, përjashtohet nga partia. Deklarimi pasakt apo i rrënë në formular apo deklarat është përgjegjësi personale, penale dhe politike, pavarësisht nëse përbën apo jo vepër penale. Ndaj deklaruesit të pasakt apo të rrem, merret masa disiplinore të regjistrimit nga partia. Edhe antarët e thjesht largohen automatikisht nga radhët e PS-s në rast të një dënimi të formës së prerë. Ndërprerja e përhershme antarësimit bëhet kur antari partisë dënohet nga organet gjyqësore me vendim të formës së prerë me heqje lirie për kryerjen e një krimi.
Socialistët kanë menduar dhe për administrimin e partisë në nivele lokale, teksa në çdo bashki do të shtohet një pozicion i ri, ai sekretarit ekzekutiv. Sekretari ekzekutiv i partisë në nivel bashki është punonjës me kohë të plotë dhe përgjigjet për administrimin e aktivitetit të përditshëm të partisë, dokumentacionin, burimet materiale, apo çdo aspekt tjetër administrativ të funksionimit të partisë në nivel bashkie. Në punën e tij ai mund të ndihmohet edhe nga staf mbështetës. Socialistët do të votojnë dhe për shkarkimin e kryetarëve të degëve në rang bashkie, të cilët do t'i nënshtrohen një proces i të ri zgjedhor, duke patur parasysh dhe ndryshimet statutore. Këtë javë Partia Socialiste, siç qoftonte edhe materiali që sapo ndoqëm, do të zhvilloj dy takime apo mbledhje të rëndësishme të strukturave të saj, ato të asamblesë kombëtare dhe kongresin, konkretisht në datat 6 dhe 9 prill. Detajet do t'i diskutojmë tani në një komunikim të drejtë për drejtë me gazetarin Klevin Muka, me cilin do të kuptojmë më shumë edhe për agendën e Partisë Socialiste këto ditë. Mirëmbrëma Klevin, kënaqësi që jemi në bisedë bashkë. Është folur për ndryshimet në statut, çfarë do të ndodhë në të vërtetë? Pra çfarë parashikojnë ato? Ta nisim nga fundi i kronikës, e para është 61 kryetar të partive në nivel bashkie, kryetar të degëve në nivel bashkie do të shkarkohen për të u rizgjedhur dhe për të kandiduar në një format të ri që i përshtatet ndryshimeve statutore të partisë, cilat do të miratohen në 9 prill në Kongresin e partisë. Do të shtohet një element i ri në të gjitha bashkitë e vendit, një do të jetë një punonjës i ri i cili do të shërbejë Partisë Socialiste, sekretari ekzekutiv. Pra, përveç kryetarit të degës në nivel bashkie do të ketë një sekretar ekzekutiv i cili do të merret me administrimin e partisë në nivel lokal, pra ky person do të varet drejt për drejt nga kryetari i partisë në bashki, kryetari i Partisë Socialiste në secilën prej bashkive të vendit, dhe do të varet gjithashtu dhe nga sekretariati ekzekutiv me bazë në Tiranë. Do të jetë një funksion i ri i pa qenë më parë në statut dhe do të jetë me pagë të plot dhe do të jetë një funksion partiak në funksion të administrimit të partisë. Element të tjerë, Arlin, cilët pritet të ndryshohen në Kongresin e 9 prillit, kanë të bëjnë me dekriminalizimin dhe me pjesën e personave cilët mund të angazhohen në parti, backgroundi i tyre, qoftë edhe kriminal, nëse kam patur më parë. Si pas statutit të rritë partisë, shtohet një element i ri në pikën 19 të ti, përsa i përket ndërprerjes së përhershme të antarësisë. Dhe ndërprerje përhershme të antarësisë, gjithashtu tashmë, bëhet si pas mandatimit dhe ndryshimit statutor, bëhet edhe në rastet se personi dënohet nga organet gjyqësore me vendim të formës së prerë për heqje lirie. Pra, çdo kush i cili ndaj të cilit. Ky është parashikim për të gjitha nivelet e antarësisë, pra edhe për nivelet e larta apo. Edhe për nivelin fillimisht është për nivelin bazë, pra çdo antar i Partisë Socialiste, nëse ndaj tij merret një vendim i gjykatës i formës së prerë, atëre i hiqet direkt antarësia nga Partia Socialiste. Përsa i përket personave të tjerë, cilët kanë pretendime për të bërë më shumë apo për të patur funksione të tjera në parti, përveç kësaj pike, i nënshtrohen gjithashtu dhe pikës 46, ku që thot deklarimi pasakt apo i rrem në formular, është përgjegjësi personale, penale dhe politike. Pavarësisht nëse përbën ose jo vepër penale, ndaj deklaruesit të pasakt apo të rrem, merret masa disiplinore për jashtimin nga partia. Pra, Partia Socialiste po përpiqet që t'i eliminojë të gjitha problemet që ka pasur deri më tani me personat që kanë gënyer në formularin e dekriminalizimit të KQZ-s, t'i shmangë këto probleme që në parti, pra të gjithë personat të cilët kanë pretendime për të ecur apo për të bërë karrierën në Partinë Socialiste, duhet të ketë një deklarim të rregullt që në parti dhe një antar i thjesht nuk mund të jetë më antar nëse ndaj tij ka një vendim formës prerë nga gjykata. Mund të themi pse për këto dy ndërhyrje të forta në statut, Klevin, pra ndërhyjet me parimin e dekriminalizimit në pikat veçanta të statutit, po ndërkohë është ajo për cilën e folëm në nisje të bisedës. Çështjet organizative, le të themi, të organizimit të vetë partisë nga qendra në bazë, pra me, lidhjet me socialistin e thjesht dhe antarësin. Përse u bën këto ndërhyrje? Si pas një relacioni që është quar gjithë antarve të Asambles Partisë Socialiste, një relacion para prak i cili i nje me ndryshimet cilat pritet bëhen në Kongresin e 9 prillit, deklarohet se është pare nevojshme që të bëjnë këto ndryshime për shkak se në bazë ka problem me personat fiktiv, cilët rezultojnë si antar të organizatave socialiste në përbaza dhe që janë vetëm fiktiv, nuk janë paraqitur kur në mbledhjet e partisë apo nuk japin kuotën e përvitshme të antarësisë dhe përpasoj do të caktohet
sekretari ekzekutivi, cili do të merret posaçërisht me administrimin e partisë në nivel lokal, me këshyrjen e të gjithë listës emrore të personave të cilët janë të antarësuar dhe angazhimin e tyre me Partinë Socialiste. Të paktën kështu thuhet në deklaratën dhe relacionin që është dërguar të gjithë antarëve të asamblesë kombëtare. Për sa i përket pjesës tjetër të ndryshimeve për pjesën e dekriminalizimit, ndoshta Partia Socialiste po e sheh si një zgjidhje të mundshme për të gjitha dhe si një shmangje të gjitha këtyre problemeve që ka hasur në këto 8-9 vite qeverisje me dekriminalizimin, me persona të cilët, kandidatët e bashkive të cilët kanë mundur të marrin mandatin e më pas janë larguar apo nuk kanë mundur të marrin mandatin pikërisht për shkak të dekriminalizimit. Edhe diçka të fundit, Klevin, është krijuar përshtypja që mund të ketë ndryshime në qeveri, pra në ekipin qeverisës. Çfarë të vërtetë ka këtu brenda? Çfarë informacione shqarkullojnë? Ka sërisht dyshime që mund të ketë ndryshime, por gjithsesi kryeministri Rama para 2-3 ditësh, në mos gaboj ditën e premte, deklaroi se nuk ka arsye për të patur ndryshime në qeveri, sipas tij kabineti qeveritar ka punuar ashtu siç është kërkuar dhe i ka përballuar me sukses të gjitha sfidat e qeverisjes, paktën në këtë mandat të tretë, në këto 5-6 muaj operim të secilit prej ministrave dhe secilës ministrisë, sipas kryeministrit është bërë puna e durë menaxhimin e krizës së energjisë elektrike, gjithashtu edhe menaxhimin e çmimit të produkteve të shportës, rritjes së çmimit, sipas kreut të qeverisë është menaxhuar në mënyrën e durë, kështu që sipas tij nuk ka arsye se pse të ndodhin këto ndryshime. E qartë, të falenderoj, ishim me gazetarin Klevin Muka për të kuptuar se çfarë do të ndodhë në kongresin e 9 prillit të Partisë Socialiste. Çmimet e mallrave dhe shërbimeve po rriten dita ditës në tregun e brendshëm. Ekspertët vlerësojnë se kjo krizë inflacioni po importohet nga eurozona dhe druajnë se do të vazhdojë për të paktën edhe një vit e gjysmë. Rritja e çmimeve në eurozonë po dikton në mënyrë të vazhdueshme shtrëngtimin e produkteve edhe në tregun tonë të brendshëm. Sipas ekspertit Klodian Muço, në vende të varura ndjeshëm nga importi si Shqipëria, kjo rritje është e pashmangshme. Dëshmuar që Shqipëria është nga këto vende që gati 1/3 e prodhimit të përgjithshëm bruto importon, domethënë vlera 1/3, ka që janë pak a shumë importet shqiptare në tilla kushte. Dhe nga inflacioni që ne kemi këtu, gati 49% është inflacioni importuar, domethënë vjen nga çmimet e huaja, kështu që nëse eurozona ka një, domethënë parashikon një rritje të inflacionit në raport me deklaratën e fundit atë të janarit kur ishte 5.1%, normalisht e njëjta gjë do reflektohet edhe në realitetin shqiptar. Muajin e shkuar, inflacioni arriti në 7.5% në eurozonë. Në pritje të të dhënave zyrtare të Instat, Muço vlerëson se jetesa për familjet shqiptare, që shpenzojnë kryesisht për ushqime, është ndjeshëm më e shtrenjtë. Në qoftë se ne do shikojmë që gati 30 artikuj që janë dhe pjesa dërmuese e tyre përbëjnë dhe shportin e konsumit, kanë pas një rritje me 20%, duke marrë në konsiderat faktin që 41.3% e të e buxhetit familjar, shpenzimet familjare shkojnë për konsumin e të mirave ushqimore dhe pije jo alkolike, mund të themi që rritja reale, ato që do përballojnë familjet shqiptare, të paktën periudhën e marsit duhet jetë 16.700 lekë dhe jo 2.500 lekë. Para luftës në Ukrainë, Banka Qendrore Europiane vlerësonte se kjo situatë do të vazhdonte deri në mesin e këtij viti, por me zgjatjen e konfliktit, ekonomistët tani i druhen një stabilizimi të çmimeve, jo më herët se fundi i vitit të ardhshëm. Rritja e lëndëve të para nëpër bursa ka prekur pjesën dërmuese të produkteve që tregtohen sot nëpër botë. Në vendin tonë, shtrëngtimi deri më tani rezulton më i butë se në vende të tjera të Evropës, fal ndikimit të çmimeve tavan për karburantet, produktet kryesore të shportës dhe subvencionimit e energjisë elektrike. Goditja e krizës së çmimeve po vjen më e zbutur në vendin tonë. Nëse krahasojmë të dhënat zyrtare të inflacionit në Shqipëri me ato të Bashkimit Evropian, rezulton se në muajin e shkurt ky nivel në vendin tonë fiksohej në 3.9% nga mesatarja evropiane prej 6.2%. Teksa për shumë produkte rritja është thuajse identike, si në rastin e transportit, drithrave dhe mishit, për shumë të tjera si qumshti dhe bulmetet, pijet jo alkolike, vajrat, peshkuet e të tjerë, inflacioni në vendin tonë është më i ulët. Diferenca më e madhe me Bashkimin Evropian ndërkohë qëndron te kategoria qira, ujë, lëndë djegëse dhe energji. Fakti që fatura e energjisë elektrike nuk ndryshoi për konsumatorët familjar, biznesin e vogël dhe u subvencionua për mbi 7000 biznese në tensionin e mesëm, bën që në vend rritja çmimeve për këtë kategori të jetë 1.8%,
kundrejt 13.1% në Europë. Në mars, ndërkohë qeveria shqiptare nisi aplikimin e çmimeve tavan për karburantet dhe disa nga produktet kryesore të shportës ushqimore, si vaj, mielli, orizi dhe sheqeri. Kjo politik në kufizimin e margjit të fitimit për tregtarët, pritet të zbusë ndjeshëm inflacionin për këto kategori dhe të gjitha nën produktet. Kështu, nga 7.5% inflacioni regjistruar në eurozonë gjatë marsit, në vend, rritja çmimeve pritet të vazhdojë të jetë moderuar, por gjithsesi mbi nivelin 4%. Pozitive për shqiptarët është edhe rikthimi në normalitet i kursit të euros në tregun e këmbimit valutor, pasi në të kundërt me një lek më të dobët, do të rëndonte edhe më shumë mbi këtë krizë. Gjykata e lartë nuk e ka pranuar kërkesën e Lefter Kokës për lirimin nga qelitë e Burgut. Ish ministri i mjedisit i akuzuar nga Spaku për shpërdorim detyre, korrupsion dhe pastrim parash gjatë ndërtimit e inceneratorit e Elbasanit, kërkojnë në gjykatën e lartë prishjen e masës arrest me Burg caktuar nga apeli i posaçëm. Ish ministri i mjedisit Lefter Koka ka humbur një tjetër betejë me drejtësinë. Gjykata e lartë refuzoi kërkesën e tij për lirim nga qelitë e paraburgimit, ku qëndron prej 16 dhjetorit të vitit kaluar. Ish ministri kundërshtoi në gjykatën e lartë masën e sigurisë arrest në Burg të dhënë nga apeli i posaçëm më 2 janar, pas akuzave të SPAK ndaj tij lidhur me inceneratorin e Elbasanit. Por një kolegj penal vlerësoi të mos e pranoi rekursin, duke e lënë kështu të pandryshuar masën e sigurisë arrest në Burg ndaj ish zyrtarit të lartë të Ministrisë së Mjedisit. Nga ana tjetër, kushtet ligjore në të cilat ndodhet aktualisht Koka e bënin të pashpresë për pjekjen e tij për liri. Kjo për faktin se teksa priste seancën në gjykatën e lartë, gjykata e posaçme caktoi një tjetër masë sigurie arrest në Burg për të. Kjo masë u dha për llogaritë hetimit të SPAK mbi inceneratorin e Fierit, hetim që çoi në pranga edhe ish deputetin Alqi Blaku dhe disa ish zyrtarë të tjerë. Sipas SPAK, Lefter Koka akuzohet për shpërdorim të detyrës, korrupsion dhe pastrim parash, konsumuar prej tij gjatë lidhjes së kontratës koncensionare të inceneratorit të Elbasanit dhe atij të Fierit. Gjatë dy hetimeve paralele janë ngritur dyshime se përveç shkeljeve ligjore, Koka ka përftuar 3.7 milion euro rishfet për inceneratorin e Elbasanit dhe gati 1.4 milion euro për inceneratorin e Fierit, në këmbim të favorizimit të padrejtë të kompanive koncensionare. Një person u qellua për vdekje me breshëri automatiku mbrëmjes së dielës në autostradën Tiranë-Durrës. Viktima Ilias Cali lëvizte me automjetin e tij kur u qellua nga një mjet tjetër në lëvizje. Hetuesit dyshojnë se eliminimi i tij ka të bëjë me serinë e vrasjeve mbi tregtinë e Kromit, ndërsa Cali njihej dhe si mik i gjin Nikës, i ekzekutuar në vitin 2014 për të njëjtën çështje. Një atentat i mori jetën një 39-vjeçari mbrëmjen e së dielës. Ngjarja e rënd ndodhi në autostradën Tiranë-Durrës në afërsi të mbikalimit të Kasharit, ku atentatorët qelluan nga një automjet në lëvizje. Hetuesit dyshojnë se viktima Ilias Çali, edhe pse lëviste me një automjet që nuk e ka në pronësi, ndiqej nga vrasësit, ndërsa në momentin që ndriçimi i autostradës u ndërpre, ata qelluan me breshëri ndaj tij. Kanë qenë drejtuesit e tjerë të automjeteve të cilët lajmëruan policinë pasi mendonin për një aksident të mundshëm, por hetuesit gjetën në vendngjarje më shumë se 20 gëzhoja. Policia dyshon se bashkë me viktimën në makinën tip Land Rover ka qenë dhe një pasager tjetër, ndërsa kontrole u ushtruan në disa prej spitaleve të Tiranës, por asnjë person i plagosur nuk u paraqit për të marrë ndihmën e parë. Veç mungesës së ndriçimit në zonë nuk ka as kamera sigurie, ndërsa policia nuk ka mundur të gjejë asnjë mjet të braktisur. Ilias Çali nuk është një emër i panjohur për policinë. Veç proshedimit në vitin 2016 për kanabis, ai njihej dhe si mik i gjin Nikës, i ekzekutuar në vitin 2014 si pasojë përplasjes së grupeve për tregtinë e Kromit. Prej janarit të vitit 2011, Ilias Çali zotëronte 50% të aksioneve të kompanisë Çali Metal, nërsa gjysmën tjetër vëllai i tij. Ndonse nuk ka një pistë konkrete, hetuesit dyshojnë se edhe vrasja e tij lidhet me serinë e ekzekutimeve mbi tregtinë e Kromit.
Konfirmohet në Shqipëri prania e nën variantit Omicron BA2. Ende nuk dihet se si po kalohet ky variant nga të infektuarit, por ekspertët janë të bindur se vaksinimi me 2 dhe 3 doza ndihmon për ta kaluar më lehtë smundjen. Nën varianti BA2 i Omicron konfirmohet zyrtarisht edhe në Shqipëri. Në Institutin e Shëndetit Publik kanë mbërritur përgjigjet analizave nga laboratori Berlinit, i cili ka identifikuar rastet e para me këtë mutacion edhe në vendin tonë. Burime të sigurta për A2CNN bëjnë të ditur se mes shumë ostrave të dyshuara dhe të dërguara në Gjermani, disa raste kanë rezultuar pozitiv me BA2 dhe pjesa tjetër me Omicron. Në fakt, për javër specialistët kishin dyshime për qarkullimin e një varianti tjetër të koronavirusit, edhe më të transmetueshëm se Omicron, pasi ditët e fundit infektimet filluan sërish rritjen. Ende nuk dihet se si po kalohet ky variant nga personat që kanë rezultuar pozitiv me BA2, por ekspertët janë të bindur se vaksinimi me 2 dhe 3 doza ndihmon për ta kaluar më lehtë sëmundjen. Vaksina jep një mbrojtje sado mos jetë maksimale, por përsëri ajo jep një mbrojtje edhe nga nën tipet e virusit që qarkullojnë. Prandaj dhe është e rëndësishme që të kryhet vaksinimi ndaj Covidit. Por me zbejen e valës Omicron, interesi për vaksinën anti-Covid është ndjeshëm, ndërsa të rinjt vijojnë të jenë kategoria më refuzuese ndaj saj. Në Shqipëri janë kryer me doza të para 61% e popullatës, rreth 61% e popullatës ka kryer tashmë dozën e parë, ndërkohë që rreth 57% kanë marrë dhe dozën e dytë. Dhe kemi, si gjithmonë, vazhdon pra procesi për të vazhduar me dozën e rikujtesës, me dozën e tretë, ku aktualisht ka marrë rreth 12% e popullatës ka kryer vaksinën ndaj Covidit. Por ndryshe nga Omicron, nën variantin e tij BA2 është shumë ngjitës dhe prapet më shpejt. Thuajse gjithë Europa ka rritje të rasteve nga ky mutacion, i cili ka shenja të ngjashme me Omicronin, por sipas specialistëve, kalohet rënd nga personat e pavaksinuar. Bota ka reaguar e shokuar nga varret masive dhe vrasjet e civilve nga ushtria ruse në Ukrainë. Presidenti amerikan Joe Biden përsëriti cilësimin ndaj Putin dhe kërkoi një gjyq për krime lufte kundër tij dhe ushtrisë Moskës. Ukraina thot se masakra në Bucha është genocid, ndërsa Bashkimi Evropian po shqyrton sanksione të reja kundër Rusisë. Makabritetet e ushtrisë ruse në Bucha të Ukrainës po trëndisin mbar botën. Presidenti amerikan Joe Biden e quajti homologun e tij rus Vladimir Putin sërish krimin e lufte, marrëshkas nga varret masive dhe dhjetra trupat e pajet të civilve në rrugët të qytetit në verilindje të rajonit të Kievit. Ai kërkoi që shefi i Kremlinit dhe ushtria e tij të gjykohen për krime lufte, teksa refuzoi përdorimin e termit genocid. Ju e pat se çfarë ndodhi në Buça. Kjo e garanton që ai është një kriminal lufte, por ne duhet të mbledhim informacion. Duhet të vazhdojmë t'i ofrojmë Ukrainës armët që i nevojiten për të vazhduar luftën dhe duhet të mbledhim të gjitha detajet në mënyrë që të ketë një gjyq për krimet e luftës. Ai njeri është brutal dhe ajo që po ndodh në Buça është e tmerrshme. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky zhvilloi një vizitë në Buça dhe ajo që pa e tronditi pa mas. Këto krime lufte duhet të njihen nga bota si genocid. Ju jeni këtu dhe e shihni se çfarë ka ndodhur. Ne dim për mira njerëz të vrarë dhe të torturuar, me gjymtyrë të prera, gra të dhunuara, fëmijë të vrarë. Unë mendoj se ky është një genocid. Të njëjtin mendim ndau dhe kryeministri i Polonisë Mateusz Morawiecki. Masakrat e përgjakshme të ushtarëve rus në qytetin pranë Kievit i konsideroi gjenocid dhe kërkoi një gjyq për të dënuar përgjegjësit. Ai bërdi thirrje Francës dhe Gjermanisë të bëjnë më shumë për të ndaluar makinerinë ruse të luftës. Morawiecki kërkoi nga Berlini që të pranojë ndalimin e importit të qymyrit dhe gazit rus, diçka të cilën qeveria gjermane e pranon në parim, por jo të bëhet menjëherë. Sa ka ishë presidenti francez Emmanuel Macron, nxiti vendosjen e sankcioneve të tjera kundër Moskës dhe skenat e tmerrshme që dolën nga qyteti Buça i konsideroi prova të pastra të krimeve të luftës. Edhe Bashkimi Evropian dënoi fuqishëm makabritetet e ushtrisë ruse. Kremlini po tregon fytyrën e tij të vërtet duke shënjestruar dhe vrarë civil, duke shkatruar infrastrukturën civile, duke shkelur të drejtën ndërkombëtare, humanitare dhe duke kryer krime lufte.
Rusia mohon kategorikisht akuzat për vrasjen e qytetarëve në Buça dhe pretendon se video tronditëse janë fabrikuar nga Kievi me urdhër të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Moska e cilëson çështjen si shumë serioze dhe kërkon një mbledhje të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Rusia mohon kategorikisht akuzat për vrasjen e civilëve në qytetin ukrainase të Buçës dhe thot se pretendimet e Kievit lidhur me çështjen duhen parë me dyshim. Ditën e kaluar, një tjetër sulm fals është raportuar në qytetin Buça në rajonin e Kievit, pasi ushtria ruse u largua aty në përputhje me planet dhe ujdit. Disa ditë më pas, një video fals është inskenuar, e cila aktualisht po shpërndahet përmes kanaleve dhe rrjeteve sociale nga përfaqësues të Ukrainës dhe patronët e tyre perëndimor. Autoritetet në Ukrainë njoftuan nisjen e hetimeve për krime të mundshme nga forcat ruse, pas zbulimit të qindra trupave të shpërndara në rrugët e Buçës, pas tërheqjes së ushtrisë së Moskës nga zonat rreth Kievit. Zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov e cilësoi çështjen si shumë serioze dhe tha se po kërkonin mbajtjen e një mbledhje të Këshillit të Sigurimit për të diskutuar mbi ato që i quajnë provokimet e Ukrainës. Ne dënojmë kategorikisht çdo akuzë, për më tepër besojmë se çështja duhet të diskutohet në nivelin më të lartë. Në këtë aspekt kemi kërkuar një diskutim në Këshillin e Sigurimit. Ne dimë se iniciativa është bllokuar, por diplomatët tanë do të këmbgulin për vendosjen e saj në agjendën e Këshillit të Sigurimit. Kjo çështje është shumë serioze. Kremlini pretendon se videot që tronditën botën janë të rreme dhe u bën thirrje liderëve ndërkombëtar të mos bëjnë deklarata dhe akuza të nxituara. Zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme Maria Zakarova shkon edhe më tej dhe bën përgjigje perëndimin, sipasaj videot e civilëve të vrarë janë urdhëruar nga Shtetet e Bashkuara në kuadrin e një komploti për të fajsuar Moskën me një provokim të tillë sipas Zakarovës. Kievi kërkon të ndërpres bisedimet për paqen me Rusinë dhe të intensifikoj dhunën. Presidenti serb Aleksandar Vučić shpalli fitore në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare që u zhvilluan të dielën. Vučić siguroi mbi 60% të votave, ndërsa lista e drejtuar nga partia e tij SNS kryeson me mbi 43% të mbështetjeve. Vučić zotohet të ruajë marrëdhënie të mira me Bashkimin Evropian dhe Moskën, si dhe politikën e neutralitetit ushtarak. Presidenti serb Aleksandar Vučić shpalli fitore në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare të mbajtura më 3 prill, sipas rezultateve paraprake të publikuara nga organizatat joqeveritare në Serbi, Ipsos Cesid, kandidati i Partisë Përparimtare Serbe dhe kreu aktual i shtetit Vučić, ka fituar gati 60% të votave. Presidenti mund të zgjidhet në raundin e parë nëse merr më shumë se 50% të mbështetjeve, në të kundërtën shkon në balotazh. Vučić pranoi se konflikti në Ukrainë ndikoi fushatën dhe tha se Serbia nuk ka në plan të devijojë nga loja e balancuar mes përpjekjes për t'u bashkuar BE-s dhe lidhjet e afërta me Rusinë dhe Kinën. Në fjalimin e fitores ai tha se Beogradi do të ruante politikën e neutralitetit ushtarak dhe marrëdhëniet miqësore me Moskën. Ne kemi marrëdhënie të mira e partneritet në shumë fusha dhe do të bëjmë më të mirën tonë për t'i ruajtur ato. Do të vazhdojmë të ndjekim një politikë që është e rëndësishme për europianët, rusët dhe amerikanët. Do ta vazhdojmë me politikën e neutralitetit ushtarak. 8 kandidat garuan për postin e presidentit, por rivali kryesor i Vučić ishte ish kreu i forcave të armatosura, Zdravko Ponoš nga qendra e djathtë. Pavarësisht humbjes së qartë, Ponoš u shfaq me tone sfiduese para mbështetësve, duke thënë se zgjedhjet shënonin fundin e një epoke për Vučić dhe SNS. Ne i fituam këto zgjedhje në zonat urbane, fituam voton presidenciale në këto zona dhe me gjas do të kemi një rezultat të mirë edhe në Beograd. Patëm gjithashtu rezultate të kënaqshme edhe në zgjedhjet parlamentare. Sa i përket zgjedhjeve parlamentare, lista Aleksandar Vučić së bashku mund të bëjmë gjithçka ka siguruar mbi 43% të votave dhe bashkë me partnerin e koalicionit Partinë Socialiste, që ka siguruar mbi 11% të mbështetjeve, mund të ketë një shumicë të rehatshme në parlament. Sa kaq koalicioni opozitar të bashkuar për fitore pritet të dalë partia e dytë parlamentare me 12.9% të votave. Partitë shqiptare garuan me dy lista në zgjedhje, Koalicioni i Shqiptarëve për Luginën i Shaib Kamberit dhe Alternativa për Ndryshime e Shqipërisë Marifit, por sipas rezultateve paraprake shqiptarët do të përfaqësohen vetëm me një deputet në kuvendin e Serbisë dhe zëri vetëm pritet të jetë Shaib Kamberi. Presidenti Avjosa Osmani i kërkoi komunitetit ndërkombëtar që të dënojë pengimin e votimit të shumë shqiptarëve në Luginën e Preshevës për shkak të pasivizimit të adresave të banimit. Osmani denoncon atë që e quan spastrim etnik përmes mjeteve administrative.
Komuniteti ndërkombëtar duhet të dënojë fytyrën e vërtetë të autoritarizmit në Serbi. Në një postim në rrjetin social Twitter, presidentja Vjosa Osmani shpreh shqetësim për mos pjesëmarrjen e mira shqiptarëve të Luginës së Preshevës në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare në Serbi dhe dënon atë që e cilëson spastrim etnik përmes pasivizimit të adresave të banimit. Sipas raportimeve, 6000 shqiptarëve në Serbi është mohuar e drejta e tyre themelore për të votuar, për shkak të fushatës së qëllimshme të spastrimit etnik përmes pasivizimit të adresave të banimit me mjete administrative. Politikanët shqiptarë në Luginën e Preshevës kanë thënë më herët se ka vite që Serbia ka nisur pasivizimin e adresave të shqiptarëve që jetojnë në tri komunat jugore, në Preshev, Medveç dhe Bujanoc, për të ndryshuar strukturën etnike të këtyre komunave. Sa ka shumë shqiptarë që jetojnë në Serbi, votuan në zgjedhjet parlamentare, por jo ato presidenciale, me pretendimin se Vučić nuk e përfaqëson këtë komunitet. Serbët me shtetësi të dyfish në Kosovë votuan në Serbi pasi qeveria Kurti nuk lejoj që këto zgjedhje të mbahen brenda territorit të shtetit. Kosova tha se i kishte kërkuar Serbisë të dërgonte kërkesë qeverisë në Prishtinë për mbajtjen e zgjedhjeve, por Beogradi nuk pranoi. Dhjetra autobus transportuan qytetarë serb të Kosovës nga Mitrovica e Veriut dhe Gračanica në komunat afërta serbe të tilla si Raška. Nacionalisti Viktor Orban fiton mandatin e 4-të si kryeministër i Ungarisë pasi siguroi mbi 53% të votave në zgjedhjet parlamentare. Në fjalimin e fitores, Orban kritikoi ata që i quan burokrat të Brukselit, si dhe presidentin Ukrainës Zelenski. Ai është përplasur me Bashkimin Evropian për shkak të lidhjeve të ngushta me Putin dhe për kontroll mbi institucionet. Nacionalisti Viktor Orban fitoi bindje mandatin e 4-të si kryeministër i Hungarisë në zgjedhjet parlamentare të mbajtura të dielën. Partia e tij Djatë Fides siguroi mbi 53% të votave, ndërsa Fronti i Bashkuar i Opozitës më pro-europian i drejtuar nga Peter Markizei mbetet prapa me 35% të mbështetjeve. Në fjalimin e fitores, Orban kritikoi burokratët e Brukselit dhe presidentin Ukrainas Volodymyr Zelenski, duke i cilësuar ata kundërshtar. Shënuam një fitore aq të madhe sa mund të shihet edhe nga hëna e me siguri shumë qartë nga Brukseli. Nuk kemi pasur kur më shumë kundërshtar, burokrat në Bruksel, mediat ndërkombëtare dhe presidentin Ukrainas. Zelenski ka kritikuar vazhdimisht Orban për mos lejimin e kalimit të armëve nga vendi i tij në Ukrainë, por megjithëse ka lidhje të ngushta me Moskën, Orban e ka dënuar pushtimin rus dhe ka pranuar gjysmë milion refugjat nga vendi i fqinj. Kur të konfirmohet nga Komisioni Zgjedhor, fitoria do t'jetë e katërta radhazi për partinë Orban që prej vitit 2010. Ajo do t'ketë 135 vende ose një shumicë prej 2/3 në parlament, ndërsa opozita 56 të tilla. 58-vjeçari ka një marrëdhënie të tensionuar me BE-n, që akuzon për kontroll ndaj medjave dhe institucioneve demokratike në vend. Në 12 vite në pushtet, Orban ka rishkruar kushtetutën, ka mbushur gjykatat me mbështetës të tij dhe ka ndryshuar sistemin elektoral në avantazhin e vet. Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejt në ditarin e mbrëmjes këtu në A2 CNN. Ashtu si përpara hapësirës publicitare, po flisnim për zhvillimet në Serbi, ku janë zhvilluar zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale, por edhe në Hungari, në fakt në të dy këto shtete, në këtë dy këto vende, zgjedhjet lanë pushtet të njëjtit njerëz. Viktor Orban dhe Aleksandar Vučić në Serbinë, cilësinë e presidentit, por ky fundit ndërkohë në javët që i paraprin zgjedhjeve të ditës së djeshme, ka dhënë një deklaratë mjaft interesante që ka nevojë pse jo për t'u analizuar se do të largohet nga drejtimi i partisë, por gjithsesi në pushtet mbetet ende. Për këtë do të flasim pra në lidhje me domethënien dhe atë se çfarë pritet të prodhojnë këto zgjedhje në dy shtete që janë shumë pranë nesh dhe zhvillimet brenda tyre kanë efekt edhe në Kosovë sidomos, por edhe në vendin ton në Shqipëri. Kam në komunikim të drejtë për drejtë në Skype Shkumbim Beqirin, politologun me cilin ne diskutojmë her pas here çështjet që i takojnë Kosovës dhe rajonit dhe disi më gjerë. Shkumbin, mirëmbrëma, kënaqësi që jemi në komunikim. Mirëmbrëma. Çfarë lajmesh janë këto të dyja nga Hungaria dhe Serbia, po sidomos në Serbi, rikonfirmimi i Aleksandar Vučić në pushtet. Ai ka thënë që do të le drejtimin e partisë pas zgjedhjeve, sido që të jetë rezultati, por çfarë duhet të presim? Pavarësisht çfarë bën Vučić në këtë rastat në raport me Kosovën, nuk ndryshon asgjë. Ai thjesht është njeriu më i pushtetshëm
në Serbia dhe praktikisht në pothuajse në çdo cep të shoqërisë ai e dirigjon çfarë lloj zhvillimi. Përfshi këtu edhe çështjen e raportin me Kosovën. Konsideroj se është një rast kur nga burime të cilat kom arritur të siguroj, tash varet krejt se si do ta dinamika se sa do të ketë ndikim lufta në Ukrainë që zhvillohet tashmë, por pas këtyre zgjedhjeve është pritur që dialogu mes Kosovës dhe Serbisë të kalojë në një nivel tjetër, nivel që praktikisht do të sillte palët në situatë për ta nënshkruar një marrëveshje përfundimtare që kjo me gjatë do të ndodhte pak a shumë në formën siç ndodhi në 4 shtator të vitit 2020. Kështu që çka ne mund të presim tash tutje është në thjesht ta presim dinamikën që do t'i mënyrën se si do t'i qaset vetë bashkimi Europian Serbisë, sepse si do që t'jetë kemi të bëjmë këtu me një kemi të bëjmë me një politikan i cili është qartë, është në anti-Europian në veprimet e ti, edhe kemi të bëjmë me një person që në situatat saktuara dhe tjetë shumë i paparashikushëm. Dhe gjithçka që është arritur në dialog me Kosovën, për shembull, mund ai ta për një moment saktuar mund ta sjellë në pikën zero diçka që edhe për vetë BE-n do të ishte shumë e pamenaxhueshme. Në fakt për të dy rastet shkumbin, kushdo që raporton, pra për dy zhvillimet në fjalë, qoftë për zgjedhjet në Hungari, qoftë për ato në Serbi, në fakt nuk prodhuan asgjë, sepse mbeten në pushtet po të njëjtit njerëz. Si përkthehet kjo në shkencat politike? Kjo përkthehet se demokracia thjesht është shpërfituar në kuptimin e rritjes së populizmit në masë të madhe. Sot shoqëritë, sidomos këto të Ballkanit ose përflas për mëtyre ose konkrete. Nëse para një 20 vjetëve antarësimin bashkimin e Europian ka qenë një diçka e pa diskutushme, përflas edhe të rasti Kosovës, sot edhe në Kosovë është e diskutushme në shumë qështje, për arsye se derisa bashkimin e Europian thjesht për viza heziton të marrë një hap konkret në raport me Kosovën, atëherë ki parasysh për çështje që janë më të rëndësishme se çfarë procedurash duhet një. Thjesht procesi i integrimit në BE është komplikuar dhe këtu kemi të bëjmë thjesht në të dy rastet. Në të dy rastet kemi të bëjmë me rritje populizmit e që populizmi si pas studiuzve të njohur kove të fundit, po a përmen njërin për tyre, Jean Werner Müller, thjesht është një shpërfitërim i demokracisë. Si është demokracia shihet vetëm si procedurë dhe jo si diçka tjetër, jo si diçka që përmban vlera caktuar të cilat vërtet barazia politike do të garantojë në një formë që që do të duaj vetë emri demokraci ta njëftë. Kemi parasysh rasin e Vučićit. Vučići është një nga vetë vëzhgusit evropian është evidentuar ndikimi i tij shumë i madh në media. Dhe kjo ja pati një avantazh që në raport të me kundërshtarët e tij e bën pothuajse të pa diskutueshëm. Elementi i tretë që unë konsideroj që në këtë pikë do të marrë masa ose them se është si hipotezë që do të ngritur është një lloj do të ekzistojë një lloj kufizimi kushtetues për kozgjatjen e ndetjes në pushtet, për kozgjatjen e mandatet që mund të gëzosh. Pikërisht. Politologu i njohur amerikan Robert Dahl e ka vlerësuar këtë shumë saktë dhe ashtu do të jetë që një mandat do të jetë aq i gjatë sa për mund ta përmbush një projekt, ta realizoj një projekt dhe
aq i shkurtë sa të mos mund shndërrohet ai në një komoditet për mbajtjet e tyre, i cili i kthen ata në politikan arbitrar, të cilat e shkelin mbi çfarë do lloj parimi të demokracisë. Thjesht këtu kemi të bëjmë me një interpretim demokracisë në një formë e cila deri para 20 vjetëve ose edhe më herët nuk është njëjtë. Thjesht merret vetëm ana procedurale demokracisë, në këtë rast zgjedhjet, përmes zgjedhjeve arrihet gjithçka. Mos të harrojmë edhe diçka tjetër. Demokracia i ka dobësitë e veta, dhe njëra prej këtyre dobësive e ka sjell pushtet pikërisht edhe Hitlerin. Mos flasim për sëtë me sjell një populist që si Viktor Orban, i cili praktikisht është një politikan i cili e ka kontestuar edhe aspektin moral të vetë bashkimit evropian mbi çështjet e caktuara, siç është rasti i refugjatëve. Se kemi parasysh kur kundërshton të prezencën e emigrantëve në bashkimin evropian si një rrezik i cili i prish rrënjët e krishtera në Evropë. Kështu që kemi të bëjmë me një situatë ku shoqëritë duhet të arrim, jo thjesht të arrimendojnë demokracinë se që është, po thjesht të kthehen në ato elementet, në ato vlerat cilat demokracia si kanë janë njohur prej shekujve. Kështu që diçka që nëse për katërtën herë sjellën pushtet një politikan të tillë, atëherë kemi të bëjmë këtu edhe me një element tjetër që Branko Merxhani kishte evidentuar shumë kohë, por mungesën e vedijes shoqërore të njerëzve, gjë që është shumë e rrezikshme për stabilitetin politik të shoqërive. Të dy individet që ne po analizojmë shkumbin kanë një të përbashkët. Pra, janë populist, janë autoritar, zotrojnë me forcë institucionet shtetërore, mediat, gjithashtu. Ama ajo që është më domethënë se sidomos në muajin e fundit dhe vlen për t'u sjellë në një far konteksti është mbështetja që ofrojnë dhe kanë vice versa me Vladimir Putin. Pra, zoti Vučić, kur mbajti deklaratën, ku u shpalli fitoren e zgjedhjeve të djeshme, thotë që qëndrimi ynë në raport me Rusinë nuk do të ndryshojë. Çfarë rreziku është ky? Është rrezik apo jo? Definitivisht që është rrezik, por fati mirë në këtë rast është që Ukraina nuk është një shtet me aq faktor i rëndësishëm brenda BE sa mund të jetë për shembull Gjermania, Franca ose dikush tjetër që thjesht e orientojnë politikat e BE-s. Në këtë pikë sa i përket ardhes gjetjes së këtij lloj terreni të politikës Putinit në Bashkimin Evropian do të kritikuar në mas serioze edhe ish kancelaren gjermane zonjën Angela Merkel, sepse ajo thjesht i krijoi një terren dëshëm as dëshëm ta pranojmë në analizat që bën sfumi, ja ka kriju një teren Putinit i cili të ketë një avantaj të caktuar në raport me Evropën. Dhe në këtë pikë këtu edhe vetë Orbani e ka gjetë vetën. Pastaj kthehemi te Vučić. Vučić është një politikan shumë, unë mendoj që është shumë dinak. Në ato pika ku për shembull nuk shkakton shumë problem politik në raport me Rusinë, për shembull vota në asamblejnë e përgjithshme të Kombit të Bashkuar për ta dënuar ndërhyrjen e Rusisë në Ukrainë, aty votoj pro. Kur vjen puna të gjërat konkrete si implementimi i sankcioneve ndaj Rusisë, ata u bën në këtë rast me Putinin.
Ky element është nga ish ambasadori amerikan në Kosovë, Filip Kosnet, është përmendur dhe ai ka praktikisht ka bër një i ka tërheq vëmendjen në komunitetin ndërkombëtar, një mos se do ta marrë si shënim se Vučići orientuar nga Moskva. Këtu kemi tash gjithçka që duhet për ta parandaluar, nëse shtrohet pyetja në këtë kuptim. Për ta parandaluar një shfaqje sa më të gjerë kësaj natyre të këtyre liderëve në Ballkan, dhe sidomos sepse kjo është rezultati i prezencës së politikës ruse në Ballkan, jo ose në Ukrainë, ose atje në Hungari, më falni. Bashkimi Evropian duhet të rimendoj procedurat e antarësimit dhe duhet ta bëj më tërheqës integrimin për njerëzit e këtyre vendeve dhe në asnjë mënyrë të mos krijoj procedura të paqenë. Për shembull, në strategjinë e integrimit deri në vitin 2024 Kosova nuk përmendet askund. Kurse kemi parasysh që përmendet vetëm Serbia si potencialisht si vend i cili mund të antarësohet. Diçka që kjo fletë shumë. Fletë shumë që na në raport me BE-n i qëndrojmë, vetë BE-ja nuk është interesume për këto vendet Ballkan. Për arsye se një reformë institucionale të cilën Macron e ka kërku në rastin kur Shqipërisi dhe Macedonisi refuzua hapja negociatave, është diçka që duhet të ndodhë, por praktikisht s'ka filluar të ndodhë, kështu që janë gjëra të cilat kemi të bëjmë me një ndërlikueshmëri aq të madhe të gjithë procesit sa e qartë. Gjithçka që ka mund të shihet në këtë rast është që të mund të në baza ditore, s'po them, po në terma sa më afat shkurt të menaxhohen disa situata të cilat mund prodhojnë konflikte të cilat janë e kundër të asaj që ne aspirojmë. Shkumbin, të falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam. Faleminderit dhe juve. Mbrëmjet qetë. Gjimnasti shqiptar me origjinë ruse Matvej Petrov vjen të na dhurojë medalje në specialitetin e kalit me doreza. Në përfundim të World Cup Series të gjimnastikës, Petrov mori një medalje argjendi spektakolare që për më shumë i siguron atij pjesëmarrjen në botërorin e gjimnastikës që do të zhvillohet në Liverpool të Britanisë së Madhe. Në majin e vitit 2020, Petrov i dhuroi Shqipërisë medaljen e saj të parë të art në kampionatin evropian të kësaj discipline olimpike, ndërkohë që në lojrat olimpike ishte i pafat, duke mos arritur dot në finale. Një event që ikë është $440 milion do t'i shpërndajnë 32 skuadrave pjesëmarrëse në Kupën e Botës Katar 2022. Fituesi i trofeut përveç lavdis do të sigurojë edhe çmimin prej $42 milionë. Përveç prestigjit dhe lavdis, botërori 2022 në Katar do të shërbej për të mbushur arkat e skuadrave pjesëmarrëse. Spektakli më madhështor sportiv në gjirin persik do të shpërndaj plot $440 milionë për 32 skuadrat e kualifikuara. Kjo shifër është 29% më e lartë se eventi Rusi 2018 dhe përbën një rritje me 80% krahasuar me botërorin 2014 në Brazil. Efektet e rritjes së të ardhurave nga FIFA janë të ndjeshme prej startit të turneut dhe deri në momentin kur do të përcaktohet fituesi i Kupës së Botës. Sipas mediave në Doha, vetëm për pjesëmarrjen, ekipet kanë të garantuara një presje $5 milionë në çmime monetare. Gjatë fazës së grupeve, përfitimi për llogaritet se do të shkojë deri në $9 milionë në varësi të rezultateve. 16 skuadrat që do të kalojnë në fazën e 1-8-ave do të marrin $13 milionë, ndërsa kualifikimi në çerek finale vlen $17 milionë. Skuadra e cila do të mbyllë eventin në vendin e tretë do të përfitojë $27 milionë, dy më tepër se ekipi që humbet finalen e vogël. Ndërkohë dueli që vlen trofeun e kampionit të botës i garanton ekipit pjesëmarrës $30 milionë, teksa fituesi përveç lavdis siguron edhe $42 milionë.
Botërori në Katar nis më 21 nëntor dhe përfundon me finalen e 18 dhjetorit në Lusail Stadium. Do të mësojmë tani se si do të jetë moti për orët në vijim dhe gjatë ditës së nesërme. Mbrëmja të ndryra shikuesa 2CNN të njihemi me kushtet e modit për 24 orët në vijim. Mbrëmja dhe nata mbet me vranësira të shpeshta në të gjithë territorin shqiptar, ndërsa vetëm rreshtet të pakta të izoluara në qendër dhe shumë pak në lindje. Dita e nesërme do të jetë me këtjellime, sërish presim rreshtje lokale gjatë pjesës së parë të ditës, rreshtet kryesisht në qendër dhe në lindje, ndërsa rriten temperaturat me 2 gradë në mëngjes, por një rritje me 3-4 gradë si dhe në orët e mesditës. Era do të jetë mesatare me drejtim veriperëndimor, konkretisht për pjesën e parë të ditës së nesërme, territori shqiptar do të mbetet me këtjellime dhe vranësira kalimtare në të gjithë shtrirën e tij. Vranësira do të jenë më të zhvilluara dhe më të dukshme kryesisht në zonat qendrore dhe në verilindje, aty ku nuk do të mungojnë momentet e shkurtra me rreshtet papërfillshme. Shi në zonën e ulët dhe ato bregdetare, ndërsa në zonat verilindore rreshtet të pakta do bëre pjesa tjetër pa rreshje. Termometri gjatorëve të para të ditës shënon një rritje me 2 gradë, duke ngjitur sërish vlerë minimale në 1 apo 2 gradë përgjithsisht në shtrirën malore, ndërsa në shtrirën perëndimore kemi nga 6 deri në 9 gradë Celsius në vijën bregdetare. Pasdita e nesërme sjell përmirësim të dukshëm të kushteve të motit në të gjithë territorin shqiptar, duke bërë që të kemi kthjellime në zonat jugperëndimore, po ashtu kthjellime të vranësira kalimtare në skajin veriorë, ndërsa vranësira më të dukshme në zonat qendrore dhe në lindje, por pamundur të gjenerojnë rreshje në territor. Termometri gjatorëve të mesditës sjell një rritje me 3-4 gradë, duke bërë që maksimumi të ngjitet në 10-11 gradë Celsius në shtrirën malore, ndërsa në zonat e ulëta dhe vijën bregdetare termometri gjatë mesditës së nesërme luhatet nga 14 deri në mbi 16 gradë Celsius, cila do të jenë tendencat e motit për 3 ditët në vijim. Mbetet dita e mërkurë me kthjellime dhe vranësira kalimtare, kemi një tjetër rritje të vlerave termike me 2 gradë si në mëngjesin mesdit, dita e njëjtë sjell një rritje të vlerave termike gjatë mëngjesit, por kemi zhvillim të vranësirave dhe prezencë të rreshjeve kryesisht shi për shkak të rritjes së temperaturave në një pjesë mirë të territorit. Një rënje gjatorëve të mesditës si pasojë prezencës së rreshjeve thuajse në një interval kohor të konsiderueshëm, ndërsa dita e premte një rënje të lehtë të vlerave termike në mëngjes, rritje në mesdit, por kryesisht kthjellime. Cila është tabloja sinoptike në rajonin e Ballkanit për ditën e nesërme, Malizi, Kosova dhe Maqedonia. Të tre këto vende paraqiten kryesisht me kthjellime, vranësirat janë të pakta dhe kalimtare, më të zhvilluara janë të karakterit lokal, kryesisht në zonat bregdetare të Malit të Zi, pa pasjell rreshje në Malin e Zi. Për sa i përket Kosovës, kemi rreshje të pakta në jug dhe juglindje të Kosovës, ndërsa edhe në Maqedoninë gjatë ditës së nesërme kemi rreshtje të pakta dhe të izoluara dobore kryesisht në zonat perëndimore, ndërsa vranësira dhe momente të shkurtra me pika shiu në qendër dhe veri të Maqedonisë. Termometri edhe në rajon shënon një rritje me 2-3 gradë si në mëngjes mesdit, duke bërë që Malizi gjatë ditës së nesërme të luhatet në vlera termike nga -4 deri në 16 gradë Celsius, Kosova pritet të shënojë nga 1 deri në 13 gradë Celsius, edhe Maqedonia e Veriut gjatë mëngjesit do shënojë rreth 1 gradë vlerë më të ulët, ndërsa maksimumi 14 apo 15 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme për Shqipërinë dhe rajonin. Bashkë, mirupafshim. Këtu kemi mbritur në fund të hapësirës tonë informative dhe si gjithë përpara se të ndahemi, ju kujtoj të klikoni edhe faqen tonë të internetit @2cnn.com, do të gjeni aty të përditësuara zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë, mirupafshim.